Megjithëse ende nuk ka një konfirmim zyrtar nga Federata Shqiptare e Futbollit, kombëtarja Kujezi pritet të luajë në datë 4 qershor një test miqësor me përfaqësuesin e Hungarisë. Deri pa kohë më parë, drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit shpresonin se do të luani ndonjë test miqësor në fillim të muajit qershor në Brazil me ndonjë nga ekipet që marrin pjesë në Kupën e Botës, ku mandi përmendeshin edhe Spanja e Italia si kandidatë të mundshme, por këto tentativa duket se kanë dështuar. Skuadra e drejtuar nga De Biasi mund të luajë në Budapest kundër Hungarisë, një kundërshtar shumë më i fortë se Malta, me cilën do të luajmë të mërkurën. Testin e mundshëm kundër Hungarisë në 4 qershor e konfirmon edhe FIFA në faqen e saj zyrtare në internet, në listën e impenjimeve të kombëtarëve shqiptare për vitin 2014, përpara startit të eliminatorëve për Europianin e Francës 2016, që nis me transfertën e Portugalisë në shtator.